Ne janë. O narodan, shëndi si me Europën, unë e ty më gjanë. Se ka po unë pare, pare si kur zalë. Për ty i haqoj një milion dinare. Dinare! Hajde! Shëndi si me Europën, unë e ty më gjanë. Se ka po unë pare, pare si kur zalë. Për ty i haqoj një milion dinare. Dinare! O çuna, më fal. O çuna, më falni, më mbrëmë anjer. Më mbrëmë. Ora, po dëgjoja këtë këngë. Më mbrëmë tre, se jemi tre veta. Po dëgjoja këtë këngë të bukur dhe u bëra kurioz. Ora, dinari është më lart se euro? Jo bre, po. Ça më lart? Më lart më shumë. Me këtë kohë që erdhur edhe mund të ndër. Ne nuk kemi oligarkë, që ti kemi kënga me miliona euro. Ne nuk po kemi punuar tani nga Maqedonia deri juto, me ta synë të vëqe, me ta dasma. E ata nga kanë idhur këshu denare. Po sa bëjnë një milion? Po një exchange në sa i thujë një fare. E thamë, ati ashojmë andoj në prej Europë me këto. Ore, sa bëjnë një milion dolar këshu denare? Po ta dinë me jo kishim theno, po se dim. E apëllum. Me 2.1, sa i bjetësit, 1 milion dinar, 2.1 është me lekun, ajo i bje që ta pjestosh 530 dhe sa mi lek. Po ta shumëzosh në 4. Me 500... Ore, më falë. 0.2, sa i bje. Ator, në falë, 470 dhe ca do ngini që do mbushim e makinë në ndaj nga struka. Ore, më falë, me 500 ca mi lek do shëtisë e Europën ti me atë, ma. Ose jam biletat liro, se i kap që ta një për në Mars. Po, është hoteli dhe restoranti është e zlongu shtrejnë, pa. Ne ikim batje ardhe, ure. Po, flaun e stoli se ngrot e shtë Mars. Po, buk me gazetë. Miro që na ishte kënajsi që folëm, na falni se dhe përdoj që... Edhe përdoj që kënajsi e madhe, po më kënajsi e madhe është mbi e toshë. Po, qërë? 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 Na kërcënove, ore, na kërcënove gjë? Nuk e di. Jo, si qka ta në goj. Në goja, e, i madhe. Mirë është i e toshë, apo më mirë akoma është mbi e toshë. Po, qërë lidhe kishtë kjo me situatën tonë, apo? E, po, dalë se të bëjmë një këngë. Po, bëjmë një këngë, po, si të thoshim. Mirë, në regu. A, mos të dhe, dhe. Dihun. Të në trebe. Mos aluri. A, zavë. Pilo, bre. Sa her oligar këtëm lidhen. Do një ku që të ndëtojnë. Milulishte të ngret preferojnë. Ajo e! Tërërërërërë. Grien kulatën e mbalë. Kusht do t'i blej mora mbalë. Apo duan të pa strëmë para. Po nërmëllë. Tërërërërërë. Shtoj, shtoj ka të ti bërpjet. Doj pje e kuro me ne zet. Pështet mod saj kokën. Se në bashki dhe qokën. Tërërërërë. Shtoj, shtoj ka te ti për pjet. I doj pje e kuro me ne zet. Uj, uj. Pështet mod saj kokën. Se lali ti dhe botën. Kalon leku dorë më dorë. 3.000 euro me 3-4 ore. Putja është tra. Pusho, pusho. Putja është tra. Vite shekullore. Se qili do nga një pjesë. 20% do bashkia. Një tra dite. Kjo nga lala nivellia. Tërërërërë. Shtoj, shtoj ka të ti për pjet. I ndoj pje e kur me leze. Pështet mos qaj kokën. Se në bashki dhe qokën. Tërërërërë. Shtoj, shtoj ka të ti për pjet. I ndoj pje e kur me leze. Pështet mos qaj kokën. Se lani ti dhe botën. Dhe këngë nga vazhdojnë që... Dhe këngë nga vazhdojnë që ti do vishë e dashur të djelë në fërë. Po është këngë gjithë e brejtarise më tërbërë. A, kjo është triste domenika. Qarë bërë në brejtarë. Po, bëjë se mikrofonë. A, ti të është një. O, quna, po mere një një kërneto burë. Po, pra. E kemi po se përdorim. Jo prishti shalata me tërë. Pa marrë më e dini bre, po ka vajtë deri diku. Ka bu me klarinet. Do na fali t'ikim dhe ne deri diku. Jo, do e të të shenjë që tha dinja, yve prova kini. Tha t'ikim unë të marrë e të sunet t'ikunet ja u sel klarinetën. Dere oj t'akuj.
Sa i bia ai nuk e di. Ajte, i tha Muadini. Ah, janë muhabetet tuaja. Mirë, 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 mirë. Na fal, na fal. Mirë, na fal. Aty nga fillimi i mesit e prishin një çik brekushëri. Po nga aty se kalonte në fa fa diezë. Po nga mesi, po te nga tron në prit tashti. Un po ta mbaj një ritm gjatë. Fillimi i mesit, ozon, ozon disa. Muadini. Mos më tregon notat mua, ore. Se kur kanë ditur unë notat, të ishin në planet e qytetit. Morë vesh. Por da. Po i kanë thënë qytetit. I kanë thënë. Ne dorë ato fëmijë. I janë la mamën do më thënë. Po ai s'u dëgjoi. Ha, çardo. Firma. Po çardo, na tron notat ato. Po lutem na tron në budalla. O çuna. Po më çardo këndosh, pa nota. Shikojmë ca reklama dhe kthehemi për pjesën e dytë të emisionit. Po pra, se na degradoi fare tash me këtë. Po këta janë diet që janë artistë të bukur, janë çikso, duken të çuditshëm. Open minded, mund i hapur domethënë. Po ja, si na thon ne për shkakun. Këta janë jeni me të meta. Jo, me drasa mango te. E po nisoj.